أصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ورنا الله. Rregullosi i çështjeve mund si ploti, dëgjuesi, shikuesi i larti i madhërisht. Ibn Abi Zeyd al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala vazhdon duke përmend disa prej cilësive, disa prej emrave të Allahut te bareku teala dhe disa fjalë të cilat në shikim të parë duken si emra të Allahut xhella xjalaluhu, mirë po nuk janë vetëm se lajmërim për një prej cilësive ose ndonjë gjendje së Allahut te bareku teala. Po pse këto terme, nuk ju themi atyre emrat Allahu Gjella Gjelaluhu, për shkak se ekziston një regull e njohur të kulemaja, ajo se emrat e Allahu të barek o tala janë të uqifije, që do me thamë, nuk lejohet që të emërtohet Allahu Gjella Gjelaluhu vetëm se me argument nga Kur'ani ose nga suneti për nga mbedit Allahu të alihi salatu osam. Që do me thamë, nëse vjen do një njeri, kush do qoftë aji, dhe thot që Allahu te bareke o teala ka një lloj emri dhe emërton Allahun xhella xjalaluhu me një kuptim të mirë. Nuk themi se ky kuptim dhe ky term është emër i Allahut. Ky kuptim mund të jetë ndonjë lajmërim për një gjendje të ose cilësi të Allahut xhella xjalaluhu dhe të jetë hak e pranueshme. Dhe kur lajmërojmë për Allahun të lejohet që themi që Allahu është kështu dhe kështu. Por ama kjo nuk do me thonë se është emër i Allahut, nga se emrat e Allahu xhella xjalaluhu kanë ekskluzivitet. Ajo është se nuk lejohet që ta emërtoj Allahun askush përpos Allahut. Mbajmë në këtë regull. Nuk e emërton Allahun askush përpos Allahu Gjelle Gjelaluhu. E autori përmend el alimu, el khabiru, el mudebbiru, el qadiru, el semiu, el basiru, el aliju, el kebiru. Disa për e këtyre janë emrat e Allahut dhe disa për e këtyre nuk janë emrat Allahu Gjelle Gjelaluhu. Po janë thjesht lajmërim për një gjenje ose për një cilësi të Allahut te bareke o teala. Andaj e kuptuam që Allahun nuk e emërton askush përpos Allahu xhella xjalaluhu ose eventualisht i dërguari Allahut alaihi salatu wasalam, sepse pejgamberi Allahut alaihi salatu wasalam atë që e thot për Allahun është shpallje prej Allahut. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai nuk flet nga hamendja dhe qefi i tij, po atë që e thot është shpallje prej Allahut xhella xjalaluhu. Thot autori el alimu. Wal alimu është, ne kemi përthi këtu i dituri, po nuk kemi përqëllim këtu el alimu në kuptimin si emër prej emrave të Allahut, sepse el alimu në këtë formë nuk është transmituar ky emër as në Kur'an, as sunetin e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Po, është transmituar emërtim ose cilësimi Allahut me cilësinë e dituris të fjallë Allahut alimu el ghaibi wa shahadeti, a i cili e din të fshehtën dhe a që është publike. Por ama, këtu autori rahimahullah ka thonë el alimu dhe këtë ka përmend në vend të dy prej emrave të Allahu xhella xjalaluhu, të cilat janë transmetuar rreth diturisë Allahut. Një prej tyre është emër i njohur i Allahu xhella uala, el alimu, apo el alimu ose el allam. Këto janë dy emra rreth të cilave ka tekst, por autori ka pru një term tjetër vend këtyre dy emrave dhe ka thonë el alimu dhe të reguam që alim është përmend vetëm kur është shoqëruar me thënjën e tij xhellahu ala alimu el ghaibi wa shahadati, ai që din ghaibin të fshehtën dhe ai që është publike, ndërsa nuk ka ardhur si cilësi direkte e Allahu xhellahu ala për dallim nga emri Allahut el alim dhe emri Allahut el allamu. Por që të tri kuptimet ose që të tri këto cilësimet Allahut sillen rreth një cilësie të njohur të Allahut, ajo është dituria. Andaj këtu e kemi përkthyer si i dituri. Do me thonë i gjithë dishmi xhellahu ala, se ati nuk i fshehet asgjë. Për këtë shkak thot Allahu te bareke ve teala alimul ghaibi wash-shahada. Dhe thot Allahu xhellahu ala inna Allaha bikulli shay'in alim. Që Allahu din gjithçka xhella xjalaluhu dhe tregon se një prej cilësive bazë të Allahut te bareku teala është dituria e Allahut. Dhe kur themi dituria e Allahut, është dituria e Allahut rreth gjërave të kaluara, do të thënë, Allahu di çfarë ka ndodhur,
Allahu di çfarë ndodh, Allahu di çfarë do të ndodh dhe Allahu e di atë që nuk ka ndodh, po të ndodhte, si do të ndodhte. Dhe këtë ne e kemi përmend në shpjegimin e akides e tahawije se kësa i thonë dituri absolute dhe me këtë dituri nuk cilësot askush përpos Allahut gjelle fi ula. Ka thonë pastaj autori El Khabiru. Dhe El Alimu dhe El Khabiru kanë afërsi, për shkak se kanë të bëjnë me cilësin e diturisë. Mirë po tek dietarë El Khabiru është dituria e thellë rreth gjërave dhe pasojave të gjërave. Dituria e thellë rreth gjërave dhe pasojave të gjërave. Ndërsa El Ilmu është diçka më e përgjithshme. Kurse El Khabiru ose emri Allahut El Khabiru është ai i cili i njeh shehtësitë e gjërat dhe pasojat e këtyre gjërave. E Allahu te bareke o teala e ka emërtuar veten e tij me El Khabiru në shumë vende në librin e tij. Dhe shpesh e ka përmend këtë emër El Khabiru bashkë me emrin e tij El Alimu, sikurse në fjalën e Allahu te bareke o teala inna Allahu alimun khabir. Me të vërtet Allahu ishte i ditur, i gjithdijshëm, do me thonë i lajmëruar rreth detajve dhe holësive të gjërave dhe gjërave të cilat mund të vinë si pasojë e këtyre ndodhive. Andaj Allahu te bareke teala cilësot me këto dy cilësi ose me këtë emër të Allahut ose me emrin e Allahut El Alimu ose El Allamu dhe kjo realisht duhet që të lë gjurmë të thella në jetën dhe kuptimin dhe bindjen e çdo një njeriu i cili thot la ilaha illallah, po për këtë do të flasim përpara pasi që të përmendim edhe dy cilësit ose emra të tjerë që i ka përmend autori, ka thonë El Mudebbiru El Qadiru. Dhe këtu prap njëjtë sikurse tek El Alimu dhe El Khabiru, jemi përpara dy cilësive, njëra ose dy emrave. Njëri prej këtyre emrave është përmend në emrin në librin e Allahut. Ai është emri i Allahut El Qadir. El Qadiru është i gjithmundshëm. Inna Allahe ala kulli shay'in qadir. Dhe kjo është përmend shumë vende në librin e tij xhella xhelaluhu, shumë vende në librin e Allahut, për ta kuptuar besimtari që Allahu te bareke tuala ka mundësi të plota dhe absolute xhella xhelaluhu. Mirë po këtu ka përmend El Mudebbiru, wal mudebbiru ne kemi përkthy këtu si rregulluesi i çështjeve. Pse kemi përkthy kështu? Se kështu është përmend në Kur'an dhe nuk është përmend si emër i përveçëm i Allahut. A është mudebbira lë umuri, a i cili regulon qështje gjellë gjelaluhu. Mirë po nuk është përmend El Mudebbiru si një prej emrave të përveçëm dhe të veçantë të Allahu gjellë gjelaluhu. Po është përmend në hadithe, por këto hadithe nuk janë të vërteta dhe rëndë se mund t'i referon për nga merit Allahut sallallahu alihi wasallam. Andaj në themi, nuk kemi argument për ta emërtuar Allahun me këtë emër, në këtë formë, sepse të reguam që të drejtën ekskluzive, të emërtimit Allahut, e ka vetëm Allahu. Mirë po El Mudebbiru, regulusi qështjeve. A është kjo lajmërim me hakreth Allahut? Po, Allahu është regulusi qështjeve gjelle gjelaluhu. Dhe kërkush për pos Allahut nuk i regulon qështje dhe nuk lejon që të ndodhin gjërat vetëm se me leje prej ti gjelle gjelaluhu. Andaj Allahu është El Mudebbiru, El Qadiru, ai që i regulon qështjet, i lejon ato të ndodhin dhe ka mundësit e plota subhanahu wa ta'ala. Ka thon El Alimu, El Khabiru, El Mudebbiru, El Qadiru. Pas asaj ka thon El Semi'u, El Basiru. O Semi'u, El Basir është ai cili El Semi'u dëgjon gjithçka, dëgjimi së cilit ka përfshir çdo send dhe sheh gjithçka, shikimi së cilit ka përfshir çdo gjë. Andaj ai përfshin me dëgjimin e tij çdo zë dhe përfshin me shikimin e tij çdo gjë. Tebareke o ta'ala. El Semi'u, El Basir, ka thonë Allahu, lejse kemithlihi shej, wa huo Semi'u, El Basir. Asgjë nuk i përngjet dhe nuk i shemblen Allahut, wa huo dhe aji gjelle gjelaluhu. Ashtë El Semi'u, El Basiru, ashtë aji që sheh dhe dëgjon gjithë shka gjelle gjelaluhu. Dhe këta jetë, surës e shura, duhet të mëson gjdo një besimtar, i cili lexon rreth Allahu xhella xhelaluhu, dhe çdo një cilësi e cila mundohet që në mendjen e tij të imagjinohet dhe të paraqitet si cilësi Allahut, ai do të largon atë dyshim përmes këtij ajetit lejse kemithlihi shej, asgjë dhe askush nuk i përngjan Allahut xhella xhelaluhu, wa huwa as-sami'u al-basir, dhe ai Allahu xhella wa ala është ai që sheh dhe dëgjon gjithçka te barekuta ala. As-sami'u al-basir
Allahu Gjelle u Ala e ka përmend cilësine dëgjimit në shumë vende në Kur'an, njëtë si kurse e ka bot cilësine shikimit. Ma dje Allahu dëgjon përshpëritjet e besimtarve dhe të njerëzve njani me tjetrit. Dëgjon fjalet e njeriu të mirë dhe ka lejuar që ti dëgjon edhe fjalet e njeriu të keqë. Andaj e dëgjon shahadetin e besimtarit dhe e dëgjon kufrin e mosbesimtarit. E dëgjon lëvdatën e mirë me vend dhe dëgjon lëvdatën e keqe pa vend. Thot Allahu Gjelle wa Ala, qad semi Allahu qawle leti tu gjadilu ke fi zeugjiha, o te shteki ila Allah. Thot Allahu, Allahu dëgjoj thënjen, muabetin asaj, e cila debaton të polemizon të me ty për burin e saj, o te shteki, edhe ankohet tek Allahu për gjendjen me bashortin e saj. Wallahu yasma'u tahawurakuma, e Allahu dëgjonte këtë bisedën tuaj. Kjo bisedë ka ndodhur mes pejgamberit Allahut alayhi salatu wasalam dhe një gruaje. Dhe kërkush nuk e ka dëgjuar. Askush, por Allahu ka zbrit ajet. Dhe i tregon pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, wallahu yasma'u tahawurakuma, Allahu dëgjonte bisedën mes juve dyve. Dhe thot Allahu, inna Allahe semi'un basir, Allahu me dëvërtet dëgjon dhe sheh gjithçka gjelle gjelaluhu. Pas asaj, autori ka përmend El Aliyu El Kebiru. Mirë po para asaj, duhet që të përmend i vlezër që thamë që dobija e njohjes e tyre cilësive nuk është që ne t'i rënditim ato, që ne t'i mësojmë përmendësh pa me pa gjurmë të mësimit të këtyre emrave dhe cilësive në jetën e secilit prej nesh. Tha i dërguari Allahut alaihi salatu wasalam, inna lillahi tis'atan wa tis'ina isma, Allahu ka 99 emra 100 pa një. Ç'është urtësia e këtyre emrave të Allahut? E ka tregu pejgamberi Allahut alaihi salatu wasalam, men ahsaha dakhala al-jannah. Ai i cili i bën ihsa këto emra të Allahut do të futet në xhennet, do të hyjë në xhennet. E çfarë do me thonë? Kush i numron ato do të hyjë në xhennet? Jo, nuk është kuptimi vetëm numërimi dhe bëlbzimi i këtyre emrave të Allahut. Kuptimi është kush i numron dhe i di. Kuptimi është kush i mëson dhe i fut në praktik. Kuptimi është kush jeton me këto emra të Allahut. E lutë Allahun me to, punon me to. Andaj kur dëgjon që Allahu është falës dhe e do faljen, ai bëhet falës dhe i fal të tjerët. Kur dëgjon që Allahu është i mëshirshëm dhe e do mëshirimin, ai mundohet që të mëshiron tjerët. Kur dëgjon që Allahu është i drejtë dhe e do drejtsinë dhe uren pa drejtsinë, ai mundohet që të bëhet i drejtë dhe ta largon pa drejtsinë nga vetja e tij. Kjo është men ahsaha dhe khalil gjenne. Kush punon me të, me to, kush i mëson, kush mundohet që ti praktikon dhe ti fut njetën e ti të përdiqme, ky njeri do të futet në gjennet. Jo vetëm ai i cili sot, i cili thot njetën e ti që Allahu është el meliku, selamu, el mu'minu, el kuddus, e kështu mëra. Jo. Nuk është vetëm forme përsëritjes e këtyre emrave. Qëllimi është shumë më madhështor. Andaj ne mësojmë rreth Zotit ton xhellahu ala për të vetmin qëllim, siç ka thënë Ibnul Qayyim rahimahullah, men arafa Allah bi esmaihi wa sifatihi wa af'alihi ahabbahu la mahala. Kushdo që e njeh Allahun me emrat dhe cilësitë e tij dhe veprimet e tij, me do e mos që ta doj Allahun xhellahu ala. Mësoje Allahun. Njihu me Zotin tënë xhellahu ala, me sinqeritet nga zemra yte, do të shohësh gjurmët e këtij mësimi në jetën tënde të përditshme, duke filluar nga qetësia e zemrës dhe shpirtit tënd, duke filluar pastaj nga qetësia e gjymtyrve tua, sepse qetësia e gjymtyrve vjen si pasojë e qetësisë së zemrës. Andaj njeriu nuk është i ngutshëm, andaj njeriu nuk është eksploziv, andaj njeriu nuk është nervoz. Pse? Sepse zemrën e ka të qetë. E ka të qetë me çfarë? Me njohjen e emrave dhe cilësive të Allahut te bareku teala. Andaj jo rastisht autori ka zgjedhë që fillimin e librit ta fillon me çështje e cila fut qetësi në zemra dhe shpirtrat e robërve të Allahut. Dhe thamë ne që libri ishte i parapam për fëmijë. Andaj kjo mësohet fëmijëve që ata të kuptojnë që Allahu dëgjon, që Allahu sheh, që Allahu din, që Allahu është i lartësuar. Pse? Që çdo veprim që do ta bëjnë në jetën e tij ta din se ka një Zot të madh që e mbikëqyr dhe di çdo lëvizje të tij të cilën e bën ky fëmijë i cili dal nga dal do të rritet në një rob prej robërve të mirë të Allahut
Gjelle Gjelalu. Vazhdon autori rahimahullah dhe thot El Aliyu El Kebiru. El Aliyu është i larti, o El Kebiru është i madhi Gjelle Wa'ala ose i madhërishmi. Dhe këto e në dy emra për emrave të Allahu të Barëku të Ala, të cilët janë përmenë shumë vende në librin e ti. Si kurse është fjale Allahu të Barëku të Ala, fil hukmu, lillahi El Aliyu El Kebir, edhe vendimi dhe gjykimi i takon Allahut të lartit, më të madhërishmi Gjelle Gjelaluhu. Andaj këto e dy emra të bukur të Allahu të Barëku të Ala, andaj njër lejoho që njeriu ta e mërton fëmijën e ti dhe t'ja vëndon emrin Abdul Ali ose Abdul Kebir. Janë dy emra për emrave të Allahu dhe që lejohet si që tash njeriu që e mërtohet si robi i El Ali, i të lartit dhe robi i të madhërishmi të Barëke o të Ala. Mirë po, për pos kësaj, El Ali ju këtu autori i përshkruan një emër dhe ne kemi të reguar më herët, nuk e dija ju kujtohet, kemi të reguar që çdo një emër i Allahut, dhe këtë mbaj men si regull, çdo një emër i Allahut përmban vete minimum një cilësi. Minimum një cilësi. Po ka mundësi që të ketë dy ose më shumë cilësi. E minimumi është që çdo emër ka cilësi. El Ali ju ka të bëj me cilësin e El Ulu. El Ulu bu është lartësia Allahu te bareku teala. Dhe për çfarë lloj të lartësisë jemi tu fol, do ta shpjegon autori më vonë në paragrafet e ardhshme. Andaj jemi tu fol për lartësinë e dominancës, jemi tu fol për lartësinë e pozitës dhe jemi tu fol për lartësinë e qenjes. Dhe kjo e fundit është dallimi mes ehli sunetit dhe atyre të cilët mohojnë lartësinë e qenjes së Allahut Gjelle Gjelaluhu. Andaj Allahu te bareku teala e ka emërtuar veten e tij si El Ali ose e ka emërtuar veten e tij në Kur'an si El A'la, sikurse te fjala Allahu subbih ismi rabbikal a'la, dhe madhroje emrin e Zotit tënd më të lartit Gjelle Gjelaluhu. Mirë po, kur siç thash, kur flasim për lartësinë, jemi duke ia përshkruar Allahut këto tri lloje të lartësisë. Lartësia e dominancës është lartësia e pozitës që Allahu te bareku teala është më i madhi, më i lartë në pozitën e tij në jetën e secilit prej nesh. Dhe e fundit është lartësia e qenjes që Allahu xhella xhelaluhu është lart arshit të tij me qenjen e tij te bareku teala, një sikur se do ta përmend autori inshallahu teala. Urna. Me qenjen e tij është mbi arshin e madhëruar dhe me detyrin e tij çdo kund. Kaq. Me qenjen e tij thot është mbi arshin e madhruar dhe me diturin e tij çdo kund. Dhe këtë autori e ka përmend me njëherë pas emrit të Allahut El Aliyu El Kebiru, i larti dhe më i madhi ose më i madhërishmi te bareku teala, për të na treguar se për cilin lloj të lartësisë ka për qëllim, që mos vjen dikush dhe thotë që autori rahimahullah nuk e ka për qëllim lartësinë me qenjen, por ka për qëllim thjesht lartësia e pozitës së Allahut dhe se Allahu është më i larti dhe më i madhi në jetën e secilit prej besimtarëve. Po jo, autori i thotë wa innahu fawqa arshihi al-majid bi dhatihi, se ai me qenjen e tij është mbi arshin e madhruar dhe me diturinë e tij është çdo kund te bareku teala. Andaj këtu autori ka përshkruar Allahu dy gjëra. Ja ka përshkruar arshin, që është krijesa më e madhe Allahu te bareku teala, dhe më pas ka përshkruar një prej cilësive, dhe arshin këtu e ka përshkruar si të madhrishëm. El arshu el mejid, si kurse ka ardhur shumë vende në librin e Allahut, apo Allahu e cilëson arshin si el mejid, o el mejid do me thonë i madhrishëm, diçka e madhe dhe e bukur. Andaj, njëjtën autori e ka bo me gjuhën kuranore, ka përshkruar ose e ka cilësuar arshin si el mejid, ka thonë wa innehu fauqa arshihi el mejidi bi dhatihi, dhe se ai xhella xjalaluhu është përmbi arshin e ti, ose përmbi arshin e madhruar me qenjen e ti, bi dhatihi. Dhe këtu e ka përmend qenjen, që mos vjen dikush dhe ta mohon atë lartësinë që e përmendi pak më herët dhe thotë që është puna vetëm për lartësinë e pozitës. Po jo, thotë që Allahu xhella uala është me qenjen e tij përmbi arshin e tij te bareke teala. Dhe këtu është dallimi siç thash mes ehli sunnetit dhe atyre të cilët kanë mohuar këtë cilësi vetore ose qenore të Allahu xhella uala, dhe se Allahu është ngritur ose se Allahu është lartësuar përmbi arshin e tij. Ka thani Ibn Abi Zejd el-Qajrawani librin e ti el-Gjamia, jën këtë liber që ne lezim, liber tjetër. Wa ennehu fauqa semawatihi, ala arshihi, dune ardhihi, dhe se aji është për mbi qiej,
mbi arshin e ti jo në tokë. Dhe se ai është për mbi qiej, mbi arshin e ti jo në tokë. Do me thënë nuk lejohet që të thuhet që Allahu Gjelle Gjelaluhu është në tokë dhe në mesin tonë. Dhe kjo është akidja e Ahlisunetit, që Allahu është i ndarë prej krijesave të tija, është për mbi krijesës më të lartë, a është arshi Allahu te bareke o te ala. Ka thonë Ebu Nasr e Sijzi, rahimahullahu te ala, në librin e tij Liban, thotë kështu, duke treguar akiden e imamve të muslimanve të parë, dhe se ata të gjithë ishin të pajtimit rreth kësaj cilësie të Allahut, dhe se Allahut i përshkruat qëndrimi ose lartësimi mbi arsh, dhe se i përshkruat arshi i tij xhellahu ala. Thotë, fe e imetuna, imamat tonë, ke Sufjan al-Thauri, sikur sa Sufjan al-Thauri, wa Malik, do me thon Malik ibn Anas, wa Sufjan ibn Uyayna, wa Hammad ibn Salama, wa Hammad ibn Zayd, wa Abdullah ibn al-Mubarak, wa Fudayl ibn Iyad, wa Ahmed ibn Hanbal, wa Ishaq ibn Ibrahim al-Handali, Ishaq ibn Rahoya, muttafiqun, të gjithë këto që i përmendëm janë të pajtimit, ala anna Allah bi dhatihi fawqa al-Arsh, se Allahu i lartësuari është i lartësuar mbi arshin e ti me qenjen e ti. Andaj përmendim këtë thënie për shkak se ai thotë këto të gjithë janë të pajtimit se Allahu është i lartësuar me qenjen e ti. Wa anna ilmuhu bi kulli makan, dhe se dituria e ti është çdo kund. Dituria e Allahut është çdo kund. Wa annahu yura yawm al-qiyamah, dhe janë të pajtimit se Allahun do ta shohim në ditën e gjykimit. Bil ebsari, fauka l'arsh, do të shohim me shikimet tona mbi arshin e ti. O ennehu jenzilu i lesema i dunja, dhe se Allahu zbret në qielin e dynjas, o ennehu jagdabu o jerdha, dhe se Allahu hidrohet dhe kënaqet, o jetë kellemu bimasha, dhe se Allahu flet, qëfar dëshiron gjellu ala, fe men khalefe shejën min dhalike, fe hua min hum beri, wa hum min hubura'a. Dhe kush kundërshton me një prej këtyre çështjeve, ai është larg këtyre imamave, i distancuar prej këtyre njerëzve që i përmendëm, dhe ata janë larg atij njeriu, do të thënë ata janë të distancuar prej tij. Andaj Ebu Nasr al-Sijzi ka përmend pajtimin e dietarëve më të mëdhej. Dhe nuk i ka numëruar të gjithë, po ka numëruar disa prej dietarëve më të mëdhej. Dhe ka lënë shumicën dërmuese, sepse nuk mund të përmenden emrat e gjithë atyre që kanë vërtetuar këtë akide, po ka përmend një pjesë të tyre për ta kuptuar ne që ky është qëndrimi i Ehlisunetit përgjatë historisë nga ditët e para, domethënë pas vdekjes së sahabëve të pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ka thonë wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, dhe sa i jalla wa ala është çdo kund me diturinë e tij. Dhe kjo rënditje el aliu el kebiru wa annahu fawqa arshihi, do me thon i lartësuari, i madhrishmi, dhe sa ai është me qenjen e tij mbi arshin e tij, kjo kundërshton siç thash disa prej ideologjive të gabuara në këtë çështje. Dhe kjo fjali dhe sa ai çdo kund me diturinë e tij, dhe sa ai është çdo kund me diturinë e tij, po ashtu kundërshton një akide. Ajo është akidja atyre të cilët thonë që Allahu xhellahu ala është çdo kund dhe në çdo gjë është Allahu. Ta'ala Allahu wa taqaddas. Qoftë Allahu i lartësuar nga ajo që e thon ata. E autori kundërshton këtë bindje të gabuar se Allahu nuk është çdo ku. Dhe se nuk lejohet që të cilësohet që Allahu është çdo ku, po dituria e tij është çdo kund. Dhe këtë Allahu e ka përmend shumë vende në Kur'an. Wa anna Allaha ahata bi kulli shay'in ilma. Dhe se Allahu te bareku ta'ala ka përfshir gjithçka me diturinë e tij xhella xjalaluhu. Mirë po jo me qenjen e tij, sepse siç tham, ai me qenjen e tij është për mbi arshin e tij. E hata bi kulli shay'in ilma, Allahu ka përfshir gjithçka me diturinë e tij. Është mbi arshin e tij dhe din imtësirat e gjithçkaje që ndodh në këtë dynja. Andaj autori përmendi emrin e Allahut, El Alimu ose El Alimu siç e përmendi ai, dhe El Khabiru për të na bënë neve me dije. Unë i kam përmendë këto dy emra dhe cilësi të Allahut, po mos mendo që Allahu Xhelle ve Ala nuk është për mbi arshin e tij. Jo, ai është El Alimu El Khabiru bi dhatihi istawa ala al arsh, qëndroi me qenjen e tij mbi arsh ose u lartësua me qenjen e tij mbi arsh, por ama Allahu Xhelle ve Ala me diturinë e tij është çdo ku, siç ka treguar Allahu
تبارك وتعالى. Për këtë shkak thot Allahu قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. Thuaj Muhammed, thuaj njerëzve, qofse ju e fshehni atë që e keni në gjoksat dhe në krahërorët tuaj, apo pa e shfaqni, Allahu e di, për Allahun është e njëjtë. E fshehëm ne, apo e shfaqëm. Aje di në gjellu ala. Nuk ndryshon asgjë diturinë Allahut. E shfaqëm ne, apo e fshehëm atë, tek Allahu gjellë gjelaluhu është e njëjtë. Po, dalon që njeriu të fsheh gjunahin, edhe ta publikonat, ajo ka diçka tjetër. Po në aspekt të diturisë Allahut, Allahu për atë është e njëjtë. A e fshehëm ne diçka apo e publikuam, ai xhelle xhelaluhu i di të gjitha. Ka thënë Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Dhe kjo është thënie e një prej dietarëve më të mëdhej, Malik ibn Anas al-Asbuhi, imami i Dar al-Hijrat, imami i Medinës, thotë kështu: Allahu fi sema'i, Allahu është mbi qiell, wa ilmuhu fi kulli makan, ndërsa dituria e tij është çdo kund. لا يخلو من علمه مكان نكا vend cilin ska diturit Allahu xhallahu ala. Çe do me thon, ska mundsi që të ket diçka që cilësohet me vend dhe kohë dhe Allahu te bareku te ala mustadiat. Ska shansa. Gjithçka që cilësohet me këto cilësi me do e mos i Allahu xhallahu ala ta di. E kur e kupton robi kët, do t'i shkon ndërmend. Pse mërzit na për të ardhmen ton? Pse piklona për të kalumen ton? Pse gajlet i bëjmë më të mdhaja se sa që janë? Pse na lodhin çështje të cilat shikim të parë nuk janë të lodhshme? A mos vall kemi haru se Allahu din dhe se din gjithë çka, ma dje ma mirë se ne? A mos vall kemi haru se Allahu dëgjon dhe se Allahu shet dhe se asgjë nuk ndodh pa lejen e ti xhallahu ala? Ndaj besimtari kur e dëgjon që Allahu është El Alimul Khabir, e din që Allahu te bareku te ala ka çelësat e gajbit dhe diturisë e gajbit, dhe se Allahu i di gjërat në imci dhe në detaje, aq sa ne nuk mund ta paramendojmë dhe nuk mund ta perceptojmë madhrinë e diturisë Allahu te bareke wa te ala. Urna. Krijoi njeriu i di citjet e nefësit të ti dhe është më afër ti se damari i qafës, se damari i fi i qafës. Të lezojnë? Lezo, po. As një gjithë nuk bje pa editur aji, dhe nuk ekziston as një kokër në fëllësin e tokës, as e freskët, as e thartë, e të mos jetë shënuar në librin e qartë. Autori tash, rahimehullah, fletë për një cilësi për cilësive të Allahut, aji është el khalqu, krijimi. Andaj thot autori, khalaqa al-insan, Allahu krijoi njeriu. Mirë po këtu ka përmend vetëm njeriu dhe nuk ka përmend asnjë krijesë tjetër. Nuk do me thonë kjo se Allahu nuk ka krijuar krijesa tjera, por e ka përmend njeriu për shkak se fjali që do të vinë më pas kanë të bëjnë me njeriu, jo me krijesa tjera. Andaj autori ka thonë, krijoi njeriu dhe i di cytjet e nefsit të tij, e vetes së tij. Andaj ka përmend njeriu. Dhe Allahu te bareke ve teala është krijuesi dhe krijuesi është i vetmi i cili meriton që ti dedikohet adhurimi. Për këtë shkak Allahu ka thënë ja e Juhannasu u'budu rabbakum, o ju njerëz, adhurone Zotin tuaj alladhi khalaqakum, ai i cili ju krijoi juve. Që do të thonë ai që të ka krijuar, vetëm ati meriton që t'i japim adhurim. Askujt tjetër përpos krijuesit nuk i japim as përqindjen më të vogël të adhurimit. Alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, ai që ju krijoi juve dhe ata që ishin përpara juve. Thot autori rahimahullah, khalaqa al-insana wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, e krijoi njeriu dhe i di cytjet e nefsit të tij. Wal waswasatu, ne këtu e kemi përmend si cytje, dhe cytja realisht në përgjithësi përmendet kontekstin negativ. Mirë po, el-waswase nuk do me thonë se është vetëm kontekstin negativ, është ajo të cilën njeriu ndjen veten e ti dhe i duket se vetja e ti i flet dhe urdhnon ose ndalon, ose e shtyn ose e largon prej diçkaje. Andaj njeriu vazhdimisht është në luftë me veten e ti, do njerë ai logikisht do në të bëj diçka, po vetja e ti nuk është e gashme për të bëhat. Andaj ai fillon luftën me veten e ti që duhet qohet dhe duhet pregaditet dhe duhet ngritet dhe duhet ketë vendosmëri për të bë punë. Mirë po, a e gjen veten e ti gjithmonë, do me thonë duke e përgdhel veten e ti, ose duke urdhruar, ose duke pësuar nga vetja e ti. Për këtë shkak, e nefsu tek dietart është tre llojesh.
النفس الأمارة بالسوء është ai nefs që urdhnon për të keq, wa nefsu lawama, edhe nefsi, do me thënë ai nefs i cili të fajson, kur ke bë diçka të keq të ka fajsuar, dhe kur ke lën diçka të mirë, prap të ka fajsuar, edhe nefsi i tret është e nefs e cila gjithmon urdhnon të mirë dhe të ndalon nga e keqja. Edhe këto kanë thënë, djetarët i kanë përmend, tre derejët nefsit, të cilat duken tek njerëzit dhe para janë ato shumica, pastaj e dyta janë numri më i vogël dhe e treta janë elita e njerëzve. E këtu ka thonë wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, dhe e din çfarë i cyt nefsit i tij. Çka ka kjo të bëjë me atë që u përmend më herët dhe më që do të përmend? Ka të bëjë shumë, sepse disa prej cilësive që i ka përmend autori ka të bëjnë, kanë të bëjnë me diturinë. Andaj ka përmend cytjet e nefsit, se kjo është gjëja më e paditur për krijesat. Do me thonë, nëse nefsi i mbën cytje në këtë moment, askush prej krijesave nuk e din këtë gjë. Për pos kriju si gjëlluar. E Allahu tregon që në këtë gjendje dhe me këto cytje vetëm kriju si. Andaj ka thonë, khalekal insen, a i kriju njeriun dhe i din cytjet e nefsit të ti. Do me thonë, njohje e cytjeve të njeriu dhe vezveseve të tia dhe mendimeve të tia, këto jonë e drejt, ekskluzive, vetëm Allahu Gjellu Ala, dhe askush tjetër nuk i di. Askush s'mund të ti lexoj mendimet. As ti di planet tua nëse nuk i kesh faqe ato. As ta di qëfar ke menduar për të ardhë me në tënde, ose qëfar mendon për të kalu me në tënde. Qëfar të brengos, e qëfar të gëzon, e qëfar të piklon në brendësin dhe nefsin tëndë. Këtë di vetëm Allahu Gjelle Gjelalu. Askush për posë Allahu të barakotan. Andaj thot Allahu, wa laqad khalaqna l'insane, wa na'lemu ma tu waswisu bihi nefsuhu, wa nahnu akrabu i lejhi min habli l'warit. Ne kemi krijuar njerijun, dhe e dim se qëfar të sytje i bën nefsi i ti, dhe ne jemi më afër ti se damari i qafës. Dhe Allahu këtu ka përmend krijimin, ka përmend njohjen e cytjeve të nefsit dhe ka përmend afërsinë. Mirë po, nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ne jemi më afër ti se damari i tij i qafës. Për çfarë afërsie flet Allahu xhallahu ala? Nëse kthehemi në tefsirat e Kur'anit, dhe do të gjejmë tek dietarët e parë dy mendime të njohura rreth përcaktimit të afërsisë së Allahut me robin e tij. Afërsia e parë është afërsia e melaçeve të Allahut, ku thot Allahu nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ne jemi më afër ti se damari i tij qafës, do të thonë melaçet e Allahut, sepse ato janë aty me urdhrin dhe vendimin e Allahut te barekuhu teala. Andaj Allahu këtë gjë ia përshuan vetes së ti. Dhe ky është mendimi i shumicës së dietarëve të tefsirit, që do të thonë melaçet janë aq afër saqë shkruajnë çdo gjë, por dituria e asaj cytjes brenda nuk e di askush përpos Allahu xhallahu ala. Andaj ka ardhur ky mendimi i dytë i mufessirëve, të cilin e përkrahet edhe vetë autori Ibn Ebizejdi rahimahullahu taala, se nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ne jemi më afër ti se damari i tij i qafës, ka për qëllim ne jemi më afër ti me diturinë ton, saqë dim çështjet në hollësi deri në drejtë. E dim edhe çfarë cytje i bën nefsi i tij. Dhe këtë mendim e ka zgjedhë Ibn Abi Zejdi rahimahullahu ta'ala, dhe do me thonë, si që thash, mendimin e pare ka shumica e djetarve të tefsirit, po këtojnë dytë mendimet njohër atë djetarve lidhur me tefsirin e këti ajeti. Urna. Mbi arsh qëndroj dhe sundimin e ti e zotroj. E në njëherë? Mbi arsh qëndroj dhe sundimin e ti e zotroj. Tamë. Autori rahimahullah kthehet për së dyti herë në këtë temë. Edhe pse këtë temë ka përmend disa herë edhe në hyrje të librit, tash e përmend për së dyti herë në mënyrë të vërtetimit të kësaj akides. Përsëri e përsëri të arshin, por tash i përshkruan Allahut një cilësi të cilin nuk e ka përmend pak më herë. Ajo është cilësia e el-istiwa. El-istiwa-u. Dhe Allahu te bareku teala istiwan e ti e ka përmend në librin e ti në Kur'an 7 herë. Në 6 vende në Kur'an Allahu ka thonë
ثم استوى على العرش dhe më pas Allahu bëri istiwa mbi arsh, ndërsa në surën Taha, thot Allahu, Ar-Rahmanu ala l'arsh istiwa, që Allahu bëri istiwa mbi arshin e ti. Çfarë kuptimi ka termi el-istiwa'u? El-istiwa'u të kulemaje e parë, ata kanë thonë që el-istiwa'u ma'lumun, kuptimi i fjalë el-istiwa është i njohur, wal-kejfu me gjhulun, ndërsa realiteti i saj për njeriun është e panjohur. Ajo ka realitetin e saj që i takon Allahut, por nuk është i kapshëm dhe i perceptushëm për ne si krijesa, sepse ne logjikën e kemi të mangët dhe nuk mund të kapim më shumë se atë që na ka dhënë Allahu te bareke tuala. Për këtë shkak, ata kanë thonë që listiwa është ma'lumun. Kjo fjalë dihet dhe njihet në gjuhën arabe. Mirë po, për ilustrim, ata kanë përdorë katër terme të cilat ndonjëherë janë sinonime të fjalës el-istiwa, po nuk kanë për qëllim cilësimin e Allahut me këto katër cilësi. Kanë për qëllim vetëm ilustrimin dhe thjeshtësimin e kuptimit el-istiwa tek njerëzit tjerë. Për këtë çka thot Ibnul Qayyim el-Jauziye, "Wa lahum ibaratun 'alayha arba'un qad fussilat lil-Faris at-Ta'ani." Ata dietarët e selefit, Allahu i mëshiroft, kanë katër terme me të cilat ata shtjellojnë këtë çështje në detaje, do me thonë shkoqitin këtë term dhe lehtësojnë për ta kuptuar njerëzit çfarë do me thonë ajo. Wa hiya istaqarra wa qad ala wa kadhalika irtafa. Ktu i ka përmend tre. Thot e para është istaqarra, që do me thonë qëndroi. Dhe e dyta është ala, u lartësua. Dhe e treta është irtafa, u ngrit. Këto janë, do me thonë, kuptimet me të cilat djetarët e selefit kanë ilustruar qëfar do me thonë istewa. Thumë me stewa ala l'arsh, thumë me stewa ala l'arsh, thumë me stewa ala l'arsh, Ar-Rahmanu ala l'arsh istewa. Qëfar do me thonë istiwa? Këto thanë, irtefa, është ngritur, ala, është lartësuar, istekarra, ka qëndruar dhe të fundit, ka thonë Ibn Qayyim rahimahullah, wa kedhelike katë saide, dhe fundit është ngjitur, është ngjitur. Thot Ibn Qayyimi, wa Abu Ubaidah sahibu Shaybani yahtaru hadha al-qawl fi tafsirihi adra min al-Jahmi bil-Qur'an. Ndërsa Abu Ubaidah, autori i tafsirit, thot ka përzgjedhur mendimin e fundit ose ka përzgjedhur thjeshtimin, ilustrimin e fundit, ajo është ngjitur në tafsirin e tij dhe ajo është më i ditur, do të thonë Abu Ubaidah është më i ditur rreth Kur'anit se sa Xehmit, të cilët çfarë kanë bë, kanë marr termin istiwa dhe e kanë keq interpretuar dhe kanë ndryshuar kuptimin e tij krejtësisht dhe kanë dalë nga kuptimi i parëve ton, se çfarë kanë kuptuar të parët ton nga kjo cilësi Allahu te bareke o taala. Andaj më duhet mos që tu kthehemi kuptim, tu kthehemi kuptimit të parëve ton, nëse dëshirojmë që një cilësi që ka ardhur në Kur'an ta kuptojmë ashtu siç duhet. Që do të thonë, unë edhe ti e kuptojmë Kur'anin me kuptimin e parëve ton, jo me kuptimin ton. Njëjtë sikurse kuptojmë fikun. Fikhu janë çështje praktike, jurisprudencës. Dhe këtë fik e kuptojmë me kuptimin timin dhe tandin apo me kuptimin e Buhanifës dhe Malikut dhe tjerëve, me kuptimin e tyre. Njëjtë është edhe akidja. Madje akidja është kurore e njohurive dhe shkencave. Dhe ajo nuk mund të kuptohet pa kuptimin e të parëve tonë. Përndryshe, çdo një ekstremisti, qoftë ekstremizëm shtrëngim ose ekstremizëm në liberalizim, i kishim dhënë atij mjete, i kishim dhënë atij hapësirë që ai të sjellë interpretime të cilat nuk i ka thonë askush më parë dhe bindje të cilat nuk i ka pasur askush më parë. Për këtë çka ne besojmë librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit Allahut alayhi salatu wasalam me mendimin dhe kuptimin e të parëve ton, Allahu i mëshiroft. Jo ndryshe. Andaj ka thonë autori rahimahullahu taala, ala al-arsh istawa wa ala al-mulk ihtawa, mbi arsh qëndroi dhe sundimin e tij e zotroi xhellahu ala dhe mbi arsh qëndroi. Do me thonë, ne kemi përkthyer si qëndroi dhe kjo është një prej atyre katër kuptimeve që i përmendëm, ndërsa mund thuhet dhe mbi arsh u lartësua xhellahu ala, dhe kjo korespondon u lartësua me atë që e përmend autori pak më lart,
se Allahu ishte mbi arshin e ti. Se Allahu ishte mbi arshin e ti, do me thonë Allahu është i lartësuar mbi arshin e ti. Nuk prish pun, që ne themi aspak, që ai mbi arshu lartësua, gjelle gjelaluhu, sepse Allahu te barek hotale ka përmend, je khafune rabbehum, ata i friksohën zotit të tyre prej lartë. Zotit të tyre prej lartë. Andaj lartësia Allahu gjelle gjelaluhu, dhe lartësimi i ti për mbi arsh, është përmend në mënyrë direkte dhe në mënyrë indirekte në librin e tij në shumë forma. Ka thonë Allahu thumma stawa ala al-arsh, që Allahu lartësua mbi arsh. Pas asaj Allahu ka treguar që tek ai i lehi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-amalu as-salihu yarfa'u, që tek ai ngjitet fjala e mirë ndërsa vepra e mirë e ngrit atë. Pastaj Allahu ka treguar që tek Allahu ngriten shpirtrat dhe ngriten melaqet. Pastaj Allahu ka treguar se prej Allahut ka ardhur zbritja e çfarë? E Kur'anit. Dhe ka treguar që ai zbret xhellahu ala nga arshi i tij në qiellin e dynjas. Dhe ka treguar se pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam urije, është ngritur në natën e Isra's dhe Mi'rajit. Ku është ngrit? Është ngrit në qiell sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu Allahu ka treguar që Allahu ka ngritur këtë Isajin a.s. dhe në ka të reguar që Allahu do ta zbres Isajin a.s. Të gjitha këto në mënyrë direkte ose në mënyrë indirekte të regojnë dhe dëshmojnë që Allahu gjelle gjelaluhu është i lartësuar për mbi arshin e ti te bareke u te ala, dhe kjo pajto, është në pajtu shmërit plot me fitrën dhe natyrshmërinë e pastër të njeriut, se çdo një njeri e ka të instalume në nefsin e ti që ai ta doj të mirën dhe ta uren të keqen, ta don drejtsin dhe ta uren pa drejtsin, ta doj Allahun dhe krijusin, dhe kanë të instalume në nefsin e tyre. Se kjo qenje madhështore, që na ka kriju, dhe për cilën kemi nevoj, sidomos në situatat vështira, është për mbi krijesat dhe në lartësi. Andaj gjejmë ne, që njeriu gjëje e pa, cilën e bon në gjendje zori, shikon ka lartësia dhe ka qielli, sepse Allahu te barekot ala kët e ka bo pjesë të fitrës së natyrshmërisë së pastër të njerëzve. Ka thon autori rahimahullah ala al-arshi stawa, rreth kësaj ka thon Imam al-Qurtubi në tefsirin e tij, wa lam yunkir ahadun min salafi s-salihi annahu stawa ala arshihi haqiqatan, askush prej dietarëve të parë nuk ka mohuar që Allahu u lartësua mbi arshin e ti në realitet. Wa innema jahilu kejfijet e stiwaih, por ama ata nuk e dishin se si Allahu te bareke ve teala qëndroi. Do me thonë, ata nuk e din realitetin e lartësimit të Allahut, njëtë si kurse nuk e din realitetin e qenjes Allahut. Kthejmë dhe e përsëris këtë që e thash tash dhe e kam thënë ligjëratën e kaluar. Ne nuk e kuptojmë realitetin e cilësive, sepse nuk e kuptojmë realitetin e qenjes Allahu xhallahu ala. Pasi që nuk e dim realitetin e qenjes, nuk e dim realitetin e cilësisë. Allahu xhallahu xhelaluhu na ka tregu që ai është lartësuar për mbi arsh. Ka ardhur një njeri tek Imam Malik ibn Anas dhe i ka thonë Imamit rahimahullahu taala, "Ar-Rahmanu ala al-arsh istawa." Që Rahmani mbi arsh u lartësua. Kejfe stewa, si u lartësua? Tha Imam Malik ibn Anas rahimahullahu taala, el istiwa u ma'lumun, istiwaja është e njohur, u el kejfu me gjhulun, ndërsa mënyra se si është e panjohur, el imanu bihi wajibun, imanin të në istiwan është i obligushëm, u el sualu anhu bid'a, ndërsa pyetja rreth formës se si është bidat. Dhe urdhroi që ta nxjerrin këtë njeri nga xhamia, për shkak të pyetjeve të parashtruara që në atë kohë nuk parashtroheshin. Andaj tek të parët tonë nuk gjejmë se temë e studimit atyre ishte përmledhje e teksteve me të cilat do të vërtetohet një akide e caktuar. Këtë nuk e gjejmë shekullin e parë, as të dytit, po në dytin mund gjejmë ndoshta, por e gjejmë shekullin e tretë shumë. Pse? Sepse në atë kohë njerëzit kanë filluar të parashtrojnë kësi lloj pyetjesh, të cilat nuk buronin nga rrethi i muslimanëve, po ishin të importuara nga ideologjitë dhe njerëzit të cilët
ishin të rinë në dinin Allahu Gjellu Ala dhe me to kishin marrë një bagazh të madh të gjahiljetit të cilin e kishin bat para islamit. Andaj filluan që ti parashtronin këto pytje dhe transmitohet se Imam Maliku kër është pytur dhe është parashtruar kjo pytje në prezencë të ati, Imam Maliku është qetësuar shumë deri sa i është parë, do me thonë shqetësimin në formë të dridjes dhe djersitje së balit të ti deri sa e ka dhonë këtë përgjigje rahimahullahu ta'ala. Ka thonë, wa alel mulki htewa, dhe ai sundoi, do me thonë mulkin e ti, do me thonë sundimin e ti. Pse ka përmend sundimin, basi që ka përmend qëndrimin ose lartësimin bjarsh, e ka përmend qëtë fjale e ti, ose fjalia e ti tjetë njashme me atë që është përmend në Kur'an. Allahu te bareku ta'ala thot, Ar-Rahmanu alel arshi stewa, lehu ma fi s-semawati, wa ma fi l-ardhi, wa ma bejnehuma, wa ma tahte thera. Ar-Rahmani qëndroj ose u lartësua mbi arsh, e ti është qka ka në qej, dhe qka ka në tok, dhe qka ka me styre, dhe qka ka në tok. Do me thonë, i gjithë sundimi është i Allahu Gjelle Gjelaluhu. Dhe ajë të barë këtë ala, me qenjën e ti është i lartësuar për mbi arshin e ti. Dhe me këtë do të përfundojmë, do vazhdojmë insha Allahu të ala, pjesën tjetër të emrave dhe disa precizive që i ka përmend autori rahimullah ligjeratën ashme, pa e khru da'wana, ni الحمد لله رب العالمين.